17 vjeçarja is në Kosova, po i bën gati rroba të cilat ajo dhe shokët e saj i ka ngrumbulluar për qytetarët që u goditën nga tërmeti në Turqi. Me iniciativë të shoqatës Gerçek, ata po mundohen të ndihmojnë me aq sa kanë mundësi. Ne jemi arë së bashku pe klasave turke, përmi kazu turkeve që nuk janë ata vetëm, dhe i kemi mbledh shumë pare, donacion, gjithashtu tesha që kanë nevoj. Përveç Isinit, pjesë e këtij organizimi, u bë dhe shoqja e saj Azra Seher, e cila vlerëson kontributin e bamirësve për këtë iniciativë. Unë shumë jam e lumtur se nuk e kompliqe që ka shumë njerëz mundohen për neve, për minimumat në njerëve, se gjithë për menoj që kishë mujtë dhëna me kun vendëne. Ndihmat e grumbulluara si pas organizatorve do të nisën që sonte për në Turqi. Kjo iniciativ duhet me zgjat edhe do të zgjat, po ma mërmenja spokën një 10 dit, po përshkak se gjendja është në bukur alarmante në Turqi, pra po mënohemi tura të përcjellim vesh mbotjet so ma urgent. Për të dalë në ndihmë të prekurve nga tërmeti, edhe Bashkësia Islame e Kosovës ka bërë thirrje për grumbullimin e mjeteve financiare. Me këtë rast edhe të ndihmojnë në aspektin material, që t'ju dalmi në ndihmë edhe atyre, sepse të pas parasysh se populli turk gjithmonë ka qenë pranë nesh dhe ka qenë me ne. Ndërkaq me qëllim të solidarizimit me popujt turk dhe sirian, presidentja e vendit Vjosa Osmani ka shpallur ditë zi e ditën e mërkurë.